U deshen vetëm pak minuta shi që me 6 gusht banesat që ndodhen për gjatë rrugës a arbrit në fshatin gjorit se poshme në bulqis të përmbyteshin. Banorët fajsuan në firmen që ka ndërtuar trase në rrugës e cilat si pas tyre nuk ka ndërtuar asnjë në një nën që ure të shqilt të derdhen në zallin e buqizës dhe të mos fute në banesat e tyre. Ma dhe banorët u shprejen atëherë se për ta nuk ishin parashikuar nën kalime për të nëzirë bagotinë tokat që ndodhe në anën tjetër. Por si duket ky shqetësim e mediatik i banorëve është marrë parasysh nga autoritetet. Ata kanë nisur ndërtimin e nënkalimeve për gjatë segmentit që kalon në fshatin Gjoricë së Poshtme. Për ditësh mjetet dhe punëtorët po punojnë për ndërtimin e këtyre nënkalimeve, të cilët pritet të shërbejnë për kullimin e ujërave që mblidhen në fshat, por edhe për kalimin e banorëve në anën tjetër, Ndërtimi rrugës a arbrit veç të mirave që ju siel banorve të cilët shkurtojnë distancën me zonat urbane, ka kryuar edhe të tila probleme për të cilat autoritetet duhet të ndërhyun gjatë fazës së ndërtimit për të mosruar leket të taksa paguizve shqiptarë dëmë me ndërhyun rekurve prat kanë përfunduar.